shtyhet protesta opozitës. Donë se ishte vendosur me 31 maj, opozita ka vendosur të shtyhet me 2 ditë proteste në 7 kombëtare kundër kryeministrit Edi Rama dhe qeverisë së tij. Vendimi është marrë pasi 31 maj është nata e kadrit, një natë e shenjtë për besimtarët musliman. Në këto kushte, protesta është vendosur të mbahet me 2 qershor, pra të dielën orën 19. Protesta e 7 kombëtare u vendos më njëherë pas mbylljes së asaj të 25 majit, ku kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvilloi një mbledhje me ish-deputetët, kryetarë të DGV-ve dhe kryebashkiakët opozitar. Ndërkohë, për shkak të vendosjes së protestës me 31 maj fillimisht nga opozita, kryeministri Edi Rama shtu hapje në fushatës me një qershor, duke ironizuar se ato çfarë ka në duar qeveria mund të ndryshohen, por jo data e zgjedhjeve dekretuar nga presidenti i Republikës. Kryedemokrati Basha ka respektuar ritet fetare dhe gjatë protestave të opozitës së bashkuar. Ai ka ndërprerë fjalimin edhe në protestën e fundit të 25 majit, në shenjë respekti për momentin e iftarit, kohë kur besimtarët musliman çelin vaktin pas më shumë se 17 orësh agjerim.